katërt. Syprina e sipërfaqes së drejtkënqit është për 125 cm2 më e madhe se syprina e sipërfaqes së katrorit, të ndërtuar mbi brinjën e vogël të atij drejtkënqi. Njësoni gjatësinë e brinjeve të drejtkënqit nëse diferenca e tyre është 5 cm. Pra, këtë detyrë kërkon që të gjejmë gjatësinë e brinjeve të një drejtkënqi. Diferenca mes tyre do të jetë 5 cm, do të thonë njëra është për 5 cm më e madhe se tjetra, apo tjetra është për 5 cm më e vogël se tjetra. Dhe e dimë që ai drejtkënq e ka syprinën për 125 cm2 më të madhe se syprina e sipërfaqes së katrorit, të ndërtuar mbi brinjën e vogël të atij drejtkënqi. Okej. Fillimisht rikujtojmë syprinën e sipërfaqes së drejtkënqit kur janë dhënë brinjët A dhe B, pra ajo syprinë njësohet me formulën S barabartë me A herë B, si dhe syprina e sipërfaqes së katrorit kur është dhënë brinja A njësohet me formulën S barabartë me A në katror. Le ta shënojmë me x brinjën e vogël të drejtkënqit. Pra, të shënojmë brinjën e vogël për shkak se na duhet të llogarisim syprinën e katrorit të ndërtuar mbi ato brinjë. Pra, le të jetë x brinja e vogël e drejtkënqit. Pasi thamë që diferenca mes brinjeve të drejtkënqit është 5 cm, atëherë brinja tjetër do të jetë x plus 5. Do të thonë, do të jetë për 5 cm më e gjatë. Në këtë mënyrë, tu ka paraqitur drejtkënqin dhe katrorin me ngjyra të ndryshme. Atëherë, me x do të jetë brinja e vogël e drejtkënqit, ndërsa x plus 5 brinja e gjatë. Ndërsa për shkak se katrori, bazë detyrës, është ndërtuar mbi brinjën më të vogël, atëherë katrori do të ketë gjatësitë x dhe x. Do thonë, të gjitha brinjët do të jenë x centimetra të gjata. Nëse shënojmë me s1, po e shënojmë me s1 syprinën e sipërfaqes së drejtkënqit. Do thonë, këtë syprinë sipërfaqes së drejtkënqit, do thonë me ngjyrë të kaltër, po e shënojmë me s1. Menoj do të përqesh për zgjidhjen e detyrës, ndërsa me s2 po e shënojmë syprinën e sipërfaqes së katrorit. Në bazë detyrës, syprina e sipërfaqes së drejtkënqit, domethënë s nishe, është për 125 cm më e madhe se syprina e sipërfaqes së katrorit, domethënë më e madhe se s2. Atëherë kemi se s nishe është e barabartë me 125 cm2 plus s2, domethënë plus syprina e sipërfaqes së dytë. Domethënë kjo pjesa këtu lart do të jetë 125 cm2 logjikisht më e madhe. Atëherë, pasi kemi dhënë këto, mundohemi tani të shfrytëzojmë syprinat e drejtkënqit dhe katrorit dhe ta kthejmë në vend të A-s dhe B-s të përdorim ndryshorin x. Pra edhe njerë, kemi drejtkënqin me syprinën e parë dhe në bazë formulës kemi x herë x plus 5, për shkak se A herë B, si thamë, syprina është, më thëmë, baza shëmzimi i këtyre dyja, në këtë rast kemi x dhe x herë x plus 5, më thëmë syprina e parë apo syprina e drejtkënqit. Ndërsa syprina e dytë, me s2 në falje, shënojnë syprinën e katrorit dhe ajo llogaritet me formulën këtë rast x herë x. Po x katror për shkak se katrori e ka, do të thonë A në katror, siç ishte formula që treguam më herët. Tani, pasi treguam se s nishe është e barabartë 125 cm2 plus s2, bazë kërkesës së detyrës, nëse në vend s nishe zëvendësojmë x herë x plus 5, dhe në vend të s2 që zëvendësojmë x, do të x katror në falje, do të kemi x herë x plus 5 është e barabartë me 125 plus x katror. Tani, kemi fituar një ekuacion, në orën e majtë mund të lirohemi nga kllopa, do të fitojmë x katror plus 5x barabartë me 125 plus x katror. Ky nuk është ekuacion linear, mirë po me një veprim i cili na lejon të bazë të vetive që kemi mësuar në orën e kaluar, ne mundem në të dy anët të zbresim një x katror dhe vrejmë se çfarë do të ndodhë. Pra, nëse në të dy anët heqim nga një x katror, për shkak se kemi pozitiv këtu x katror të dy, kemi x katror plus 5x minus x katror barabartë me 125 plus x katror minus x katror. Tani x katror minus x katror na jep 0, na mbet vetëm 5x, dhe këtu x katror minus x katror na jep 0, na mbet vetëm 125. Pra do të kemi 5x barabartë me 125. Tani pra, kemi kthyer këtë ekuacion në ekuacion linear. Pra mund ta shënojmë në formën e ekuacion linear. Do të pse në dukje nuk ishte ekuacion linear, me veprimet e nevojshme e kthejmë në ekuacion linear. Me një të panjohur, fani. Tani ky ekuacion linear dim si ta zgjidhim duke pjesësuar në të dy anët me numër 5. Pra 5 për 5x barabartë me 125 për 5, dhe në këtë mënyrë fitojmë vlerën e x-it apo barabartë me 25. Pra, pasi x është 25, do të thonë 25 cm, njëra brinjë
e drejtkëndshet e ka gjatësinë 25 cm. Pra brinja më e shkurt. Brinja tjetër, pasi kanë diferencë 5 cm me njëra tjetrën, do të jetë x plus 5, do të thonë pasi kemi x plus 5, në vend të x-it mësojmë 25, kemi 25 plus 5 30 cm. Pra brinja tjetër do të jetë 30 cm. Në këtë mënyrë gjetëm pra dy brinjët e drejtkëndshit. Brinja e parë 25 cm dhe brinja e dytë 30 cm. Për të siguruar që gjithçka ka qenë në rregull, mund të tregojmë se vlen kjo formulë, pra që suprina e parë do të jetë për 125 cm² më madhe se suprina e dytë. Atëherë veprojmë kështu. Suprina e parë është a herë b apo x herë x plus 5, do kemi 25 herë 30, që është e barabartë me 750 cm². Ndërsa suprina e dytë, e cila është e barabartë me 25 herë 25, për shkak se x është 25, kemi 625 cm². Atëherë, nëse i zbresim këto dyjat, vrejmë se 750 minus 625 është 125. Pra, suprina e parë vërtet është për 125 cm² më madhe se suprina e dytë. Pra, edhe pasi i bëm provën për të siguruar se gjithçka ka qenë në rregull, përfundojmë se vërtet dy brinjët e drejtkëndshit janë njëra 25 cm dhe tjetra 30 cm. Pra, në këtë mënyrë problemin është shtruar me fjalë, duke kthyer në ekuacion linear me një të panjohur, dhe duke zgjedhur atë, arritëm të gjejmë zgjidhjet e këtij drejtkëndshi. Vazhdojmë tani me shembullin e radhës. Shembulli 5. Shembulli 5 thotë: shuma e 3 numrave është gjatë të 3. Numri i parë është sa 2 fishë i numrit të dytë, kurse numri i tretë është sa 3 fishë i numrit të parë. Caktoni këta 3 numra. Pra, duhet të gjejmë 3 numra, shuma e cilëve është gjatë të 3, dhe të cilët e kanë vetin që numri i parë të jetë sa 2 fishë i numrit të dytë, kurse numri i tretë të jetë sa 3 fishë i numrit të parë. Okej? Le ta shënojmë me x numrin e dytë. Për shkak se numri i dytë në tekst nuk shënohet si diçka si fuqi apo si veprimi numrave të tjerë. Pra le të shënojmë x numrin e dytë. Ka edhe forma tjera si zgjidhje kjo detyrë, por njëra prej tyre është kjo, domethënë të shënojmë me x numrin e dytë. Atëherë, pasi numri i parë është sa 2 fishë i numrit të dytë, logjikisht x është numri i dytë, 2 fishë x është 2x, prandaj numri i parë do të jetë 2 herë x, domethënë 2 fishë i numrit të dytë. Ndërsa pasi numri i tretë është sa 3 fishë i numrit të parë, atëherë do të kemi se numri i tretë do të jetë sa 3 fishë i numrit të parë, domethënë 3 herë 2x, për shkak se numri i parë është 2x, që i bjerë që është 6x. Në këtë mënyrë, secilën nga 3 numrat i shënuam si, domethënë i shënuam si ndryshor, diçka me ndryshorin x, domethënë në varësi të ndryshorës x. Në këtë mënyrë, tani e kemi më lehtë, për shkak se e dim se shuma e 3 numrave gjatë të 3 dhe e dim ata numra si janë, dhe veprojmë kështu. Domethënë kemi numrin e parë plus numrin e dytë plus numrin e tretë barazim me gjatë të 3. Numri i parë është 2x, numri i dytë është x, domethënë 2x plus x, plus numri i tretë është 6x, e tëra kjo është e barabartë me gjatë të 3. Por në këtë mënyrë, duke u bazuar në kërkesën e detyrës, arrim të shënojmë ekuacionin linear me një të panjohur, 2x plus x plus 6x barabartë me gjatë të 3. Pra, arritëm të në bazë kërkesës së detyrës të shënojmë ekuacionin linear me një të panjohur. Tani na mbetet ta zgjidhim ekuacionin dhe për të gjetur me radhë këto vlera. Fillojmë pra me ekuacionin 2x plus x plus 6x barabartë me gjatë të 3. Duke mbledhur anën e majtë, kemi pasi 2x plus x është 3x plus 6x është 9x, kemi 9x barabartë me gjatë të 3. Mund të pjesojmë të dyjat me numrin 9, për ta janë të lirë ndryshorin x, domethënë për ta bërë vetëm x-in. Kemi 9 ty për 9x barabartë me gjatë 3 ty për 9. Kjo nuk ndryshon asgjë, për shkak se nga vetia që kemi përmendur në orën e kaluar, kemi thënë se nëse në të dy anët e ekuacionit pjesojmë një numër jo 0, atëherë ose shumëzojmë, atëherë nuk ndryshon zgjidhja e ekuacionit, domethënë prapë x do të jetë zgjidhja e këtij ekuacioni. Në këtë mënyrë kemi x barabartë me 7. Pra, numri i dytë është 7. Pasi që thamë që numri i dytë është i barabartë me x, në këtë rast numri i dytë do të jetë i barabartë me 7. Në këtë mënyrë e gjetëm njërin nga 3 numrat. Për të gjetur numrat të tjerë, duke ditur se numri i parë sa 2 fishë i numrit të dytë, atëherë kemi 2 herë x, kjo është e barabartë me 2 herë 7, që është e barabartë me 14. Pra, numri i parë do të jetë i barabartë me 14, si 2 fishë i numrit të dytë. Ndërsa numri i tretë ishte sa 3 fishë i numrit
par apo ishte sa 6x e barabartë me 6x që shënua. Që vrejmë edhe këtu. Prandaj 6x, nëse do të nësojmë x-in barabartë me 7, do të kemi 6 të 7 është e barabartë me 42. Pra, në këtë mënyrë gjatëm 3 numrat, numrin e parë 14, numrin e dytë 7 dhe numrin e tretë 42. Vërtet këto 3 numra në japin gjatë të 3, për shkak se nëse mbledhim 14 plus 7 plus 42, kemi gjatë 3 barabartë me gjatë 3. Pra, në ekuacion i thjesht, me pak hapa arritëm deri në zgjidhjen e atij ekuacioni, duke gjetur edhe këta 3 numra. Pra, 3 numrat, sipas vetive që i kanë përfshruar në shembullin, kemi 14 plus 7 plus 42 barabartë me gjatë 3. Këta 3 numra. Pra, në këtë mënyrë, duke përdorur ekuacion linear me një të panjohur, arritëm të zgjidhim një problem të dhënë me fjalë. Vazhdojmë tani me shembullin e radhës, shembulli i 6. Në qytet gjenden 3 shkolla fillore. Numri i nxënësve të shkollës së parë është sa 1/4 e numrit të nxënësve të 3 shkollave. Numri i nxënësve të shkollës së dytë është sa 1/5 e numrit të nxënësve të 3 shkollave dhe numri i nxënësve të shkollës së tretë është për 840 më i madh se numri i nxënësve të shkollës së parë. Nga sa nxënës kanë këto 3 shkolla. Do të thënë, në një qytet, nëse ngjiten 3 shkolla, do t'i gjejmë për secilën shkollë sa është numri i nxënësve në atë shkolla, duke i ditur, do të thënë, të dhënat se shkolla e parë, numri i nxënësve të shkollës së parë është sa 1/4 e numrit përgjithshëm të nxënësve në 3 shkollat, numri i nxënësve në shkollën e dytë është sa 1/5 e numrit përgjithshëm të nxënësve në 3 shkolla, ndërsa numri i nxënësve në shkollën e tretë është për 840 më i madh se numri i nxënësve të shkollës së parë. Pra zgjidhur këtë detyrë, së pari shënojmë me x numrin e nxënësve të 3 shkollave, do të thonë numrin e përgjithshëm të nxënësve që ndodhen në 3 shkolla. Atëherë, pasi numri i nxënësve të shkollës së parë është sa 1/4 e numrit të nxënësve të 3 shkollave dhe ai numër është x, do të kemi se numri i nxënësve të shkollës së parë është 1/4 x apo 1/4 herë x. Ngjashëm, numri i nxënësve të shkollës së dytë do të jetë apo është 1/5 herë x. Për shkak se numri i përgjithshëm i nxënësve, siç e shënuam ne, me ndryshorin x. Ndërsa në fund numri i nxënësve të shkollës së tretë është për 840 më i madh se numri i nxënësve të shkollës së parë. Pasi numri i nxënësve të shkollës së parë është e barabartë me 1/4 x, do ta shënojmë numrin e nxënësve të shkollës së tretë si 1/4 herë x plus 840. Në këtë mënyrë e shënuam me ndryshorin x numrin, do të thonë varësi të ndryshorës x numrin e 3 shkollave, shkollës parë, dytë dhe tretë, dhe nëse numri i parë paraqet numrin e nxënësve të shkollës së parë, plus numri i dytë paraqet numrin e nxënësve të shkollës së dytë dhe numri i tretë paraqet numrin e nxënësve të shkollës së tretë, kjo do të jetë e gjitha barabartë me x në këtë rastin tonë. Nëse zëvendësojmë tek numri i parë, do të thonë numrin e nxënësve të shkollës së parë, kemi 1/4 x plus për shkollën e dytë kemi 1/5 x plus për shkollën e tretë kemi 1/4 x plus 840. E tëra kjo do të jetë e barabartë me x. Pra, kështu e kemi paraqitur një ekuacion linear 1/4 x plus 1/5 x plus 1/4 x plus 840 barabartë me x. Do ta zgjidhim këtë ekuacion duke e zgjidhur e gjejmë vlerën e x-it dhe pastaj kemi më të lehtë të gjejmë numrin e nxënësve të shkollave përkatëse. Pra kemi të bëjmë me ekuacionin 1/4 x plus 1/5 x plus 1/4 x plus 840 barabartë me x. Ka mënyra ndryshme si zgjidhet, por veproj kështu. 20, shumë feshi me emëruzë të thysave, prandaj kemi 20 pjesën për 4 është 5, 5 herë 1x është 5x, plus 20 pjesën për 5 është 4, 4 herë 1x është 4x, plus 20 pjesën për 4 është 5, 5 herë 1x është 5x, plus 840 që e ka emërusin ne, prandaj 20 pjesën për 1 është 20, 20 herë 840 është 840 herë 20, që barabartë me x. Në këtë mënyrë, nëse në të dy anët shumësojmë me 20, të liruar nga thysa, ekuacioni nuk ndryshon, pra na lejohet, për shkak se 20 që nuk është barabartë me 0, është numër ndryshëm nga 0, kemi, domethënë thysën herë 20 barabartë me x herë 20. Domethënë thysën nuk e ndryshova ende. Këtu 20 ty për 20 është e barabartë me 1, prandaj do të largohet thysa, për shkak se gjithçka me emërusin e është e barabartë me numërusi ty për 1 është barabartë me numërusin. Prandaj do të kemi 5x plus 4x plus 20 plus 5x plus 840 herë 20 barabartë me 20x. Në këtë mënyrë, nëse mbledhim për x-in 5x plus 4x plus 5x, do të kemi 14x plus
840 herë 20 është e barabartë me 16800. Kjo tëra është e barabartë me 20. Tani na lejohet në të dy anët të zbresim me 14x. Prandaj kemi 14x plus 16800 minus 14x barabartë me 20 minus 14x. Kështu arrim në përfundim se nëse i largojmë këto 14x minus 14x 0, ne kemi 16800 është e barabartë me 6x për shkak se 20x minus 14x ne jep 6x. Në këtë mënyrë, nëse në të dy anët ajnë këtë ekuacion linear testojmë me 6, do të fitojmë 16800 2 për 6 barabartë me 6x 2 për 6, apo 6 2 për 6 herë x. Okej, për të mos u larguar nga detyra, po ndajmë këtë që në pjesën e gjatë të shunën ende, dhe këtë zgjidhje po vendosim lart. Të 16800 pjesën për 6 është 2800, dhe 6 2 për 6 është 1, prandaj kemi 2800 barabartë me x. Pra, numri i përgjithshëm i nxënësve në të tri shkolla është 2800, për shkak se me x e shënuam numrin e përgjithshëm të nxënësve në të tri shkolla. Tani na ka mbetur të gjejmë numrin e përgjithshëm të nxënësve në shkollën e parë, 2 dhe 3. Për shkollën e parë, që vrim edhe nga ekuacioni, numri i përgjithshëm i nxënësve ishte 1/4 herë x. Prandaj kemi 1/4 herë x, në vend të x kemi 2800, 1/4 herë 2800 që është e barabartë me 700. Pra, në shkollën e parë, numri i nxënësve është 700. Për shkollën e dytë ngjashëm, kemi 1/5x, numri i nxënësve të shkollës 2, prandaj kemi 1/5 herë x, që është e barabartë me 1/5 herë 2800, që kjo është e barabartë me 560. Pra, numri i nxënësve në shkollën e dytë është 560. Për të gjetur numrin e nxënësve të shkollës së tretë, kemi, domethënë 1/4x plus 840. Po pasi 1/4x e gjetëm më lart që është 700, domethënë numri i nxënësve të shkollës së parë, apo siç ishte edhe kërkesa e dyert se numri i nxënësve të shkollës së tretë është për 840 më i madh se numri i nxënësve të shkollës së parë, kemi 700 plus 840 dhe kjo na jep 1540. Pra, numri i nxënësve të shkollës së tretë është 1540. Në këtë mënyrë gjatëm numrin e nxënësve në tri shkolla, shkollën e parë 700, shkollën e dytë 560 nxënës, ndërsa në shkollën e tretë 1540 nxënës. Për të kuptuar nëse kemi gabuar apo jo, mund t'ja bëjmë edhe provën, pra duke mbledhur këto trijat apo na jep rezultatin 2800. Pra 700 plus 560 plus 1540 është e barabartë me 2800. Ju mbet juve ta provoni me llogaritje të thjeshta dhe të shpejta arrim në përfundim. Pra, edhe në këtë detyrë pam se në bazë të një problemit edhe me fjalë, një tekst me shumë shënime, arritëm në përfundim se duke përdorur ekuacionin linear me një ndryshore, të paraqitur këtu sipër, me veprimet e nevojshme siç e kemi mësuar tani se si zgjidhet ekuacioni linear me një ndryshore, arritëm në përfundim ta gjejmë atë zgjidhje të ekuacionit, pra x barabartë me 2800, dhe në bazë të mënyrës se kemi shënuar ndryshore të tjera apo të panjohura të tjera, pra numrin e nxënësve të shkollës së parë shënuam me 1/4x, shkollës së dytë me 1/5x, ndërsa shkollës së tretë me 1/4x plus 840, arrim në përfundim se mund të gjejmë këto panjohura të tjera. Pra, në këtë detyrë gjatëm 4 panjohura, numrin e përgjithshëm të nxënësve të tri shkollave, shkollës së parë, dytë dhe tretë. Vazhdojmë tani me shembullin e radhës. Shembulli 7. Ndryshimi i emërusit dhe numërusit të një thyese është 4940. Pas thjeshtimit të asaj thyese, merret thyesa 5/3. Caktoni thyesen para thjeshtimit. Pra, kemi të bëjmë me një thys ku ndryshimi i numërusit dhe emërusit të asaj thyese na jep 4940 dhe thyse e cila pas thjeshtimit arrihet apo mirret forma 5/3. Duhet ta caktojmë atë thys si duket fillimisht. Për ta bërë këtë, po shënojmë fillimisht numërusi këtu për emërusi, pra do ta gjejmë numërusin dhe emërusin e asaj thyse. Do thonë, thyesa do duket në këtë formë. Dhe e dim që numëruesi minus emëruesi na jep 4940 në bazë të dhënës së detyrës. Pra ndryshimi i tyre është 4940. Gjithashtu e dim se numërusi këtu për emërusi kur thjeshtohet është arritur thyesa 5/3. Ne gjithë e dim se pas thjeshtimit mirën thyesa të barabarta, domethënë thyesa e thjeshtuar me thysën fillestare janë thyesa të barabarta, gjë që e kemi mësuar edhe më herët në kemi punuar me thyesa. Pra numërusi këtu për emërusi do të jetë thyesa numërusi këtu për emërus do të jetë e barabartë me thysën 5/3. Në këtë mënyrë, për të gjetur numërusin,
edhe emrusin, mjafton që 5-in edhe 3-in ta shumëzojmë me një numër të njëjtë. Pra nëse 5-in edhe 3-in shumëzojmë me një numër të njëjtë, atëherë numrusi dhe emrusi do të gjendet më lehtë. Pra, nëse numrusin e shumëzojmë me 5x, do të thonë numrusi do të jetë i barabartë me 5x, për shkak nëse 5-in shumëzojmë me një konstantë x, ndërsa emrusin e shumëzojmë me një konstantë tjetër x, faktikisht jo tjetër, por të njëjtën konstantë, pra 5 edhe 3 shumëzohen me të njëjtën konstantë, në këtë rast x-in, fitojmë me numrusin edhe emrusin apo thyrsen fillestare. Në këtë mënyrë, pasi numrusi është 5x dhe emrusi është 3x, fitojmë ekuacionin 5x minus 3x barabartë me 4940. Pra ekuacionin linear me një të panjohur. Po ta zgjidhim këtë ekuacion, kemi numrusi minus emrusi barabartë me 4940. 5x minus 3x barabartë me 4940. Kemi 2x barabartë me 4940. Se nëse dy anët pjesojnë me 2, 2 këtu e për 2, x barabartë me 4940 këtu e për 2. Dhe fitojmë x i barabartë me 2470. Pra, e gjetëm atë konstante, këtë rast x, që është 2470. Në këtë rast mund të gjejmë numrusin 5 herë 2470, për shkak se numrusi ishte 5 herë x, kjo është e barabartë me 12350, ndërsa numrusin 3 herë 2470, që është 7410. Pra, pasi gjetëm numrusin edhe emrusin, mund të formojmë thyrsen. Ajo thyrse do të duket kështu, pra me numrusin 12350 dhe emrusin 7410. Dhe vërtet, po i zbritëm këto dy numra, ndryshimi i tyre do të jetë 4940. Pra, duke përdorur njohuritë mbi thyrsa, gjë që kemi mësuar më herët, dhe duke përdorur njohuritë e reja, pra se zgjidhjen ekuacion linear me një të panjohur, arritëm në përfundim, pra të gjejmë atë thyrse e cila ndryshimi i numrusit dhe emrusit është 4940, ndërsa pas të shtimit ajo thyrse do të jetë 5/3. Pra, në këtë mënyrë përfunduam me shembullin e 7. Pra, në këto dy video paraqitëm disa shembuj për të treguar se si zgjidhen problemet me fjalë duke u bazuar në ekuacionin linear me një ndryshore. Në vazhdim keni pasur më herët disa detyra dhe në vazhdim do të keni disa detyra tjera, të cilat ju sugjeroj të plotësoni, dhe më pas për më shumë detyra do të shkoni në classroomin e klasës, pra për detyrat shtëpisë dhe për një quiz të shkurtër lidhur me këtë nismë mësimore.